Vështirësisa ekonomike të familje së bashkim Sula nga fshati Golem e trajtuar edhe më par në antena televizion, i shtohet edhe një tjetër problem, kësa here shumë më i madhë. Se bashku me 4 fëmi të vejgjel dhe bashkëshorte na i është i detyruar të largohet nga shtëpia e prinderve, i prononcuar për antena televizion bashkimi shprejt se prindrit e ti kërkojnë të nëzjerin nga shtëpia dhe afati përfundimtar për të larguar nga prona është 30 prili a apelon pelon që pushteti vendor apo biznesmen të ndryshëm të ndihmojnë sa do pak për të kaluar këtë situat, për i kohë shaj kalon ditët një një qadër të improvizuar në pritit të datës 30 pril. Mu më, më kanë lejmëru në polici për me dalë për i shpijet 2 pleshtemi, një minut e më parë, Deri me datën 30 kam më fatë me menenej në këtë shpi. Unë më kanë qitë për jashtë, më ka ardhë policia, më kanë qitë për jashtë, më kanë banë një me plasmas që jetë e imen të shkatë të, shkat të netë. Sëpse dojnë një minutë më parë për më daunë për inunë sisteme me 4 fmi. Të më rapa nuk di se ku mytëm me 4 fmi me datën 30. Unë kam me dalë në rrugë madhe. Që jam njësë për rrugë, me shku të shëtërvani me nejtanë ditën e gjatë, edhe darkë më varë, vësë, Kush mund me dhë në vetë ndurë në zemër për hatë rritin e fëmijëve, mësë më më lanë jashtë. Kush ka dëshirë më lanë i mundit të që të ndurë në zemër, si kur për e vlatë vetin, i katër ferish për zotit. Dë fëmijë kam smuar, sakota, dy kam në gjendjet e mirë, nuk di kam më mytë, nuk di kam e shku. Me gjitha të, prindrit e bashkimit insistojnë se shtëpia është vetëm e tyre, ata pretendojnë se a i duhet të largohet nga shtëpia, pasi aty nuk ka asë një pies. Qëtë për qëtë, këtu bashkimi nuk ka, ka ardhë mas gjeshtë mujshë më ka gjithë si e kam ble shpinë unë, e s'ka di që ku jam. Nuk ka hisë të me S'ka hisë të duaj. Situata që ndodhet familja Sula është me të vërtete e shpresë. bashkimi është në mes të katër rrugove me katër fëmi, dy për të cilëve janë të zëmur, pa ushqim, pastre dhe pa para. aktualisht që është e tyre është në gjukatë.